Концертът тона си чишим дъшмитар ме дата на Нънт. Дите на Европа, че традиционалиста на Испашку поефилой ме. Ме журен е ЕУС на Косов, е Europe House Косово. Въртете кеме ни баш поним тъшкачушам, я ме изначу реда не е да ата. Иште шум атмосфер е букур, шум атмосфер фестиве, мени сал të mbushur plot me entuziast, ishin nga kori diplomatik, për që është ambasador, ishte kryeministri, në nderoj jashtëzakonisht shumë me ardhjen e ti dhe me fjallën e ti hyrse që bëri, ashtu që vërtet jemi shumë të nga zlujer me atë gjë edhe e vlerëson shumë punën tonë, përsta ishte edhe fjalla e ambasadorit të EU-së, Sun Jong, e gjithashtu edhe fjalla e ambasadorit të Gjermanisë, i cili gjithashtu në ka mbështet për këtë koncert të datës 9, sepse pianisti që ka ardhë është Ukrajinës, cili jeton bukur një kohë të gjatë në Bremen të Gjermanisë. Është një, dhe më thonë, pianist i cili ka filluar si wunderkind, si child prodigy, se më thonë është një vërtet pianist fantastik, genial. Edhe nga ka mrekulluar të gjithve, nga ka befasua për tej kufive të gjithë ka ndalë të fascinuar nga i koncerti. Nga koncerti, i vetëmi që umbajt nga në këtë edicion, ishte pra javën e kaluar më 9 maj, dhe 15 koncerte tjera janë në rrad, duke njës nga kjo e mërkur. Qka për afërsisht në pretë, sepse 15 atë besoj nuk të shumë si përmendim? Do të mundohem sama shpejt të tregoj, të me thonë me datën 15 e kemi një mbrëmje vokale, vokalo-instrumentale, vjen bariton nga Tajlanda, të me thonë Saran, Shueb Santi Wongse. Njëmri, nështë bukur e mërë, i vështirë për të shqiptuar për ne, por a i ka ardhë, a i është mestjera shë drejtori operës atje në Tajland, në Bangkok, dhe përmes, do me thonë, kontakteve, artistja, pianistja jonë, Alberta Troni, do të mbaj një recital me te, dhe do të luaj edhe ajo disa vepra solo, për piano solo, por do të përcjellë jashtëzakonisht një repertuar të bukur, do me thonë, të këti baritonit. Kjo është e mërkura. Kjo është e mërkura dhe pastaj pason një mbrëmje të pianistit Kosti Deti, është një pianist relativisht i ri, por i cili veç ka kriju famë qysh në Evropë, është në Vienë, jeton Vienë, nga Tirana është pianisti edhe ka shprehur dëshirë që moti të vijë edhe që u dha mundësia që si vjetë ajtë jetë me datën 17, me datën 18, Instituti Italian nga Tirana, praktikisht edhe Prishtinës ja ka ofru se bashku me ambasadën italiane në Prishtinë, e cila është gjithmonë mbështetës e programeve tona, po edhe kemi pas që shumë artist italian, shumë pianist italian. Do me thonë, një kvartet jazz, e cili quhet Fabrizio Bosso Quartet, është një formacion i jazzit me trompet, dhe do tjetë shumë interesant. Do me thonë, na kemi filluar që disa herë të gëshetojmë pak, të bëjmë edhe disa mbrëmjet veçante, kjo është mbrëmja me jazz, ashtu që besoj do tjetë shumë bukur, dhe je falenderojmë shumë ambasadën italiane. Dhe pas që të programu është edhe artja e Petrit Çekut. Po, Petrit Çeku vjen, do me thonë, na pas këtyre, pas këti koncerti, na i kemi me 20 edhe 22, i kemi dy mbrëmje duos, violin, piano edhe cello piano, që do tjenë shumë interesant, do me thonë, janë artist nga Gjermania, nga Austria, nga për herë të parë nga Rumunia është një pianiste, dhe me thonë, këte që na gjithmonë e theksojmë që njëmë zatentojmë që këtë politikën kulturore të shpërndajmë sa ma shumë edhe në shtete që e koma presin të njohin Kosovë, në shumë shpresojmë që të bëjnë atë punë. Ashtu që për herë të parë kemi nga Kanadaja, nga Slovakia, nga Romania dhe nga disa shtete tjera, për herë të parë kemi artist. Për ndryshe, masive që e përmend edhe Petri Çekun me datën 29, është kvartet. Petriti, por nga bja një kvartet në kuadrë të
kulturës, ditëve të kulturës kroate. Dhe gjithashtu këtë projekt e ka sponsoruar Ministria e Kulturës e Kroacis. Praktikisht edhe kjo na vjen si një lloj dhurate. Unë kam ashtu, ai vërtet ishte jashtëzakonisht gentil.